Dhe mund të themi se është ndërtimi ka qenë një ngjarje historike, jo vetëm për shqiptarët që kanë gëzuar shtetin e tyre të mohuar për shekuj, por ka qenë edhe një ngjarje ndërkombëtare sepse lindja e këtij shteti ka qenë një proces i vështirë, një proces i një konsensusi ndërkombëtar, ka ardhur pas një gjenocidi dhe pas një fushatë të bombardimeve dhe mund të thuhet se krijimi i këtij shteti ka paraqitur një model shumë pozitiv. Kur një ndërhyrje, një fushatë e bombardimeve rezulton me pavarësinë e një shteti dhe krijohet një shtet që aso kohë kishte një imazh jashtëzakonisht pozitiv. Pra, mund të themi se është ndërtimi i Kosovës, sa ka qenë proces i vështirë, aq ka qenë një moment shumë i rëndësishëm për popullin shqiptar të Kosovës, për bashkësinë ndërkombëtare, sepse për herë të parë drejtësia është rikthyer në vend. Shqiptarët kanë gëzuar të drejtën e tyre të mohuar, të drejtën e vetëvendosjes dhe me krimin e pavarësisë me pavarësinë e Kosovës, sikur janë përmirësuar gabimet historike me shekuj ku shqiptarëve është mohu shtetësia, është mohu etniteti i tyre dhe ndaj tyre janë udhëheqë politika të represionit deri në shkallë gjenocidit. Mirë po procesi i shtetërtimit dallon nga pavarësia, sepse nëse pavarësia është një moment historik kur realizohet një kauzë kombëtare, shtetërtimi është një sfidë shumë e madhe. Dhe ne kemi kalu në për faza shumë delikate të shtetërtimit, nëse mund burimi me 3-4 vitet e para të shtetërtimit, ku vërtet Kosova ka pas një imazh jashtëzakonisht pozitiv, një reputacion pozitiv, atër ngjarjet e mëvonshme kanë treguar edhe dobësi të brendshme, por edhe një qasje ka njëherë pa ekuilibruar të bashkisë ndërkombëtare, e cila vjen në shprehje sidomos në momentumin aktual, ku 20 vite pas përfundimit të luftës, ata kanë ndërtuar një projekt politik gjykata speciale apo dhomat e specializuara dhe pas 20 viteve ata kanë filluar proceset të fabrikuara politikisht nga një raport i Dick Martit, një raport i dizajnuar me fabrikime nga kuzhinat serbe dhe ruse, nga propaganda që ata kanë bërë për UÇK-n. Dhe kjo është një padrejtësi sepse fatkeqësisht ne kemi gëzuar lirinë, por gjenocidi serb ka ngelur i pandëshkuar. Ne mund të jemi shumë falënderues ndaj bashkisë ndërkombëtare për fushatën e bombardimeve, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s. Por pastaj, pas pavarësisë, sikur është harruar se nuk është misioni vetëm për ta çliruar Kosovën, për t'i dhënë drejtat e muara shqiptare, por edhe për ta luftuar gjenocidin. Nëse jo për të dhënë drejtësinë për kombën shqiptare, atëherë për të dërguar mesazhin se kushdo që do të bëjë akte gjenocidale, çfarë ka bërë Serbia, do të ndeshkohet. Por fatkeqësisht kanë ardhur shprehje sidomos pas vitit 2012-2014 disa tendenca evropiane që të harrohet e kalume, të dizajnohet një të ardhmen, të ekuilibrohet apo baraspeshohet fajësia që ai që ka bërë gjenocid sikur të amnestohet dhe tani të kërkohet të shqiptarët në ndeshkimit, të pjesëtarët të UÇK-së që atje gjoja të zbulohen krimet në bazë të raportit Dick Martit, që të krijohet një lloj ne i themi check and balance me fjalorin amerikan që të dy palët kanë si mund të